Pra histeri e BDI-s, thot zoti Mexhiti, cila po humbet terren dhe kërkon ta justifikoj këtë me faktin me prezencën e Albin Kurtit në zgjedhje atje. Megjithëse vetëvendosja ka qenë e pranishme dhe më parë. Ju si ju duket, a është ndërhyrje kjo? Në radhë parë duhet i them zotërisë që nuk më vjen keq zotëria po mundohet të manipuloj me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Pra, Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, neni 8, përcakton qartësisht që Republika e Shqipërisë mbron të drejtat kombëtare të shqiptarëve jashtë kufive të Republikës Shqipërisë. Pra, të mbrosh të drejtat kombëtare, domethënë kur ato cënohen, një drejtë kombëtare është pjesëmarrja në zgjedhje. Pra, pjesëmarrja në zgjedhje juve nuk ju është cënuar dhe kanë hyrë Kurti për t'ju dhënë juve pjesëmarrjen në zgjedhje. Pra, Shqipëria në këtë rast kushtetuta është e qartë. Pra, nuk mund të manipulojmë që na jep kushtetuta drejtën që të ndërhyj gjithkush në zgjedhje. Pra, nuk ka këtë drejtë. E dyta, Kurti, pra le të nisim nga deklarata e Kurtit që thotë që neve nuk jemi regjistruar. Kurti nuk regjistrohet dot në Maqedoni për arsye se ashtu si Shqipëria dhe Maqedonia në ligjin zyrtarore përcaktojnë që partitë politike duhet të themelohen në vend. Pra, ose në Shqipëri ose në Republikën e Maqedonisë, pra një parti e themeluar jashtë këtyre vendeve nuk mund të regjistrohet për aktivitet politik në vendin ku kërkon të marrë pjesë. Për këtë arsye Kurti nuk regjistrohet dot. Dhe për shembull, po, është e vërtetë ajo që thotë zotëria që Kurti ka marrë pjesë edhe më parë, është angazhuar jo vetëm në rastin e presidentit, por edhe në rastin e një partie të partisë Besa, duke diçka e tillë, është angazhuar edhe më përpara disa herë të tjera, po jo në këtë nivel. Pra nuk është angazhuar me këshillime, me përkraje në fushat, por jo me pjesëmarrje të kandidatëve të tij. Ajo çfarë Kurti po bën aktualisht në Maqedoni është e njëjta gjë çfarë bëri në Republikën e Shqipërisë. Pra një parti e pa regjistruar askund me një organizatë jo qeveritare u mundua të nxirrte kandidat për deputet, duke sa nxori 3 a 4 të pavarur. Për arsye se asnjë forcë tjetër politike nuk pranoi që të futet për arsye se e shifte si ndërhyrje në politikën e brendshme të Republikës së Shqipërisë. Pra, e njëjta gjë po ndodh në Maqedoni. Kurti nuk mundet ta bëjë, sepse nuk e lejon. Edhe kushtetuta e Kosovës ja ndalon këtë, po edhe kushtetuta e Maqedonisë, ashtu siç ja ndalon edhe kushtetuta e Shqipërisë. Në kushtetutën e Shqipërisë atëherë Rama e mbylli njërin sy dhe nuk foli fare. Mbyllja e syrit nga Rama nuk do thoshte që Rama si konvenonte ose Rama thjesht nuk donte që të hapte një debat të tillë për arsye se kishte problemet e veta që po t'hapje mund të etiketohej si anti-kosovar, si anti-kosovës, si anti këto. E njëjta gjë edhe tashti po etiketohet pra edhe atje. Ndërhyrja e këtyre nuk po etiketohet si ndërhyrje e Kosovës, por thjesht si një histeri e BDI-s ose diçka tjetër. Unë nuk e di se si qëndrojnë çështje e zgjedhjeve në Maqedoni sepse nuk me thënë të drejtë nuk jam interesuar se cili është niveli BDI-s tashmë i merr apo si merr do zgjedhat apo partitë të tjera. Apo humbet ka humbur terren apo